Në mesajin e ti për Pashkën, Arqipeshku i Peshkvis Tirandurës Im Zot Arjan Dodaj e nisi me një mesaj për luftën në Ukrainë. Me miliona refugjat të dëshpëruar, që kanë braktisur vendin e tyre në vetëm pak javë, përball kësaj përvoje të këtij varri të pashpresë, edhe neve ndihemi si Maria Magdalene, që në dëshpërimin e saj kërkon të Zotin e ringjallur. Dodaj foli edhe për korrupsionin si një plagë e thellë shoqërore. Korrupsioni është pasojë një zemre të trembur, të friksuar, që fsheh kokën si një struc dhe nuk di të shohë të ardhmen për ta gëzuar së bashku si një shoqëri e një popull. Duke thënë se Pashkët janë festa më e madhe për të krishterët, dhe presidenti i konferencës si peshkvore të Shqipërisë, Im Zot Angelo Masafra, foli për korrupsionin, ndërsa apeloi për ta hequr mllëfin nga zemrat tona dhe dëshirën për të shfrytzuar tjetrin me rishfet, ndërsa theksoi nevojën për ta bërë Shqipërinë një vend të jetueshëm. Ne, në vende që të ankohemi gjithmonë e ose të braktisim atë deun ton, të gjithë së bashku e secili prej nesh të veproj në mënyrë që Shqipëria jonë të bëhet ma e jetueshme. E Shqipëria është në duart e të gjithëve. Miliona besimtarë të krishterë në të gjithë botën do të festojnë Pashkën të dielën e 17 prillit, e cila simbolizon edhe ringjalljen e Jezus Krishtit.